sa bukur a. Jo më njëherë me dashin, sepse kemi sigurisht se kolegja theksoi lajme të mira dhe të bukura, kështu që bëmi gati tani kaloj me shenjën e parë dashi. Kjo mund të jetë dita juaj që ju të krijoni lidhje të forta me dikë. Ju mund të fitoni nëpërmjet shpërblimeve, dhuratave ose përfitimeve të tjera financiare, kështu që jini të vëmendshëm dhe asnjëherë mos hiqni dorë nga ato që konsiderohen të rëndësishme për ju. Do shkojmë në këtë moment tek Demi, le të shohim se si do të jetë dita për këtë shenjë. Prisi një ditë të punës së palodhur dhe studioni përpara. Ekziston një shans që ju të anashkaloni familjen tuaj, kështu që përpiqeni të gjeni ekuilibrin në oraret që do të koordinoni. Shëndeti juaj do t'ju mbështesë në menaxhimin e ngarkesës së punës në ditën e sotme. Kur themi ne që kemi lajme të mira, kemi nga të gjitha aspekte, nga dashuria, kalojmë ke financat tani. Shkojmë ke binjakët. Ekziston një mundësi e transformimit në financat tuaja, situatën e pronës dhe stilin e jetës. Është e rëndësishme të mbani mend se përvoja tuaja të brendshme të jetës nuk duhet të ndikojnë në marrëdhëniet tuaja. Ju lutem konsideroni të bashkëpunoni me të tjerët për të trajtuar marrëveshjet e biznesit në mënyrë efektive. Asnjë mundësi nuk duhet lënë që të shkojë dëm. Okay. Do kalojmë në këtë moment tek gaforia, e cila sot ka një ditë me plot ide, por si do të shkojnë këto ide për gaforën? Ju jeni të hetur për të përfshirë të tjerët në ide tuaja. Si do qoftë, edhe pse ju mund të dëshironi që disa njerëz t'ju ndihmojnë në punë, ka një shans që ata mund të mos jenë në gjendje t'ju ndihmojnë. Sa i përket financave, bëni kujdes. Kujdes tek paraja. Nga dashuria te paraja, tani kalojmë ke vetja jone, sigurisht japim prioritet gjithmonë shëndetit, por mbi të gjitha dhe karakterit, sepse bëhet fjalë për Luani dhe Luani padyshim. Hajde Luan, hajde. Karakterin e fortë dhe vëmendje maksimale që kërkon. Okej, shkojmë. Eksploroni dhe përqafoni aspektet e fshehura të vetvetes. Atje mund të gjesh kënaqësi. Kjo periudhë është e rëndësishme për të ushqyer, për të ushqyer miqësitë dhe marrëdhëniet personale. Shumë e rëndësishme edhe nëse jeta juaj e dashurisë duket se do të përballet me sfida, kështu që asnjëherë mos hiqni dorë se qeni të vëmendshëm në detajet e vogla sepse aty qëndron her pas here edhe sekreti në raport me marrëdhënien tuaj të dashurisë. Do shkojmë në këtë moment tek Virgjëresha, le të shohim se si do të jetë dita sot për këtë shenjë. Virgjëresha, jeta e punës do të bëhet më e këndshme për shkak të shëndetit tuaj të mirë. Jo vetëm do të keni më të lehtë që të bashkëpunoni me kolegët tuaj, por do të ndiheni edhe më entuziast për projektet e reja. Është elbësore të mësoni të zgjidhni njerëzit e duhur në jetën tuaj, si rezultat e ardhmja duket që do të jetë plot dritë. Kalojmë tek peshorja. Sfidat e reja po vinë në jetë për ju. Është rëndësishme të përqendroni dhe të ruani besimin në veten tuaj për t'i trajtuar ato ashtu sikur se duhet dhe për t'i kaluar me lehtësi. Marrëdhëniet duhet të jenë një përpjekje e ndërsjellë nga të dyja palët. Studimet tuaja do të kërkojnë më shumë vendosmëri dhe fokus. Okej? Okay? Do shkojmë në këtë moment tek Akrepi, le të shohim se si do të jetë edhe për Akrepin. Akrepi i cili shpesh herë shuhet si një shenjë problematike, një shenjë problematike, them për faktin që është problem në dashuri. E ka dashurin me hope, për ama kur dashuron Akrepi, thonë, fal, më kujto api rrug. Më kujto dhe njërë dashur cilit muaj i përkasin Akrepit? Akrepi i përket muaj tetor, tetor, mesi tetorit, kuptova. Mesi nëntorit. Merë kuptim gjithë shka. Merë kuptim situata, bën sens. Bën. E kam me raport me veten, tani e kuptova. Okej. Se nga taroj shpesh me një shenjë tjetër. Me nga të ron. Okej, shkojmë tek Akrepi shpejto, shpejto. Mund të ndiheni pak të lodhur, ose të shtëmur duke përjetuar konfuzion ose dobësi. Qëndrimi i angazhuar dhe i zënë mund të ndihmojë në zbutjen e mërzisë dhe promovimit dhe gjithashtu të do të jeni her pas here, do ndiheni edhe të relaksuar. Për më tepër, ka një shans për të marrë projekte dhe detyra të reja që mund të shtojnë ngarkesën tuaj në punë. Do më thënë, Akrepi që ka i zhytur në punë sot. Gjithë ditën.
Gjithë ditën. Gjithë ditën. Nga mëngjesi në darkë, shigjetari. Shumë mirë Aklepi sot. Kalojmë në shigjetari sepse edhe këtu ka një kërkesë të veçantë dhe padyshim ju duhet të jeni të vëmendshëm edhe në këtë pikë, ashtu sikur sa parashikohet për ditën e sotme. Pranojini gjërat ashtu siç vijnë tek ju dhe së shpejti do të vini re se si janë të gjitha të ndërlidhura me njëra tjetrën. Nëse aktualisht jeni duke u takuar me dikë, ekziston mundësia që të dy të konsideroni një angazhim më ekskluziv. Mundësit arsimore mund të shfaqen papritur në forma të ndryshme. Bukur. Do shkojmë në këtë moment tek Briciapi, një përzierje dinamike energjie që ju këshillon që ti jepni përparimsi interesave tuaja. Ju mund të ndjeni një shans të madh për sukses në këtë kohë, ndaj keni vëmendje maksimale, ka mundësi të përparoni në jetën tuaj të dashurisë. Prisni disa mangësi në vendin e punës, studentët mund të presin rezultate të shkëlqyera sot. Ndaj vëmendje dhe jeni të kujdesshëm në orën e mësimit. Tani, po. Koha është që ne të kuptojmë një diçka të re për në raport me dashurinë tek ujori, dhe shumë rëndësishme. Kjo është një periudhë e favorshme për të zbuluar dashuri të re ose për të rënë në dashuri. Ju mund të takoni dikë të veçantë, ndoshta në palestër ose gjatë një prej vizitave rutinë të mjekut. Është një kohë kur shoqërimi mund të jetë i spikatur. Përqendrohuni në riparimin dhe përmirësimin e marrëdhënieve me kolegët tuaj. Këtë e ke pasur defekt gjatë gjithë jetës tënde? Nëse këtë të dytën që do shkosh te mjeku dhe mund të takosh dikë dhe kjo është e rëndësishme gjithashtu. E diti që do shkoj sot te mjeku. Kështu që kujdes. Kujdes. Se nesër mund të na vish çifës. Okay. Nesër mund të sjell dokume. Dokume. Shkojmë ke peshqit. Ja, sot do ikit te mjeku, kështu që kush ka ndërmend të më takoj, më prisni. Tregon se në cilin vend do shkosh e mos të vin fare. Jashtën, eri bona. Peshqit. Dili jashtë, lutem. Kemi ndonjë gjë të bukur ndonjë nga peshqit apo? Po, jam shumë kurioze se kam vlajnë peshk. Hajde, njërë shumë i për gjitha cilë i përkasin kësa e shenje. Do e lezoj unë apo ti? Ua, më falë. Po si regullë, si që do të radita tjeke, apo hutove nga që do shkosh ke mjeku. Ska gjë, të ta plotsoj të shirën? Unë mora re ati, rrë, më shtetu aty në karike me qesë mur. Po, mirë, mirë, ma lezoj ti se... Bravo, hajde, dojemi gati se kolegja do pak kështu, me qetësi, peshk, të shirojnë. Keni nevoj dhe meritoni, shef që mbëra. Eksplorimi për te asaj që dëshironi është gjithmon parësor. Keni nevoj dhe gjithashtu meritoni që të qoni në maj arritje tuaja dhe sigurisht ato të dëshirave. Angazhimi në diskutime ose trajtimi i dokumenteve tani mund të ndihmoj në kursimin ose fitimin e parave. Nga krau tjetër, për qafoni, ardhjen e fytyrave dhe mundësive të reja në jetë dhe siguroni që t'i shfrytëzoni ato në një formë premtuese dhe në një notë pozitive shumë. Mirë për peshqit, më së tepërin paska sugjerime dhe sigurisht kërkesa për qenë më specifik, por megjithatë, ju e dini që asë mundësi nuk do të tumësh sepse jeni vetë si natyrë kështu që shijoni ditën sot. Hajde. Mirë, tani kemi mbërritur në fund të 12 shenjave të zodiakut dhe ka ardhur momenti të shkojmë sërish në muzikë dhe do rikthehemi vetëm pas pak. Në studion e Mirëmëngjesit Shqipëri në Radio Televizionin Shqiptar.